Efi flet për Luizin dhe zbulon të vërtetën. Edhe pse kanë kaluar tashmë 3 vite nga përfundimi i Big Brother VIP Albania 2, Efi Dhedhes vazhdon të marrë komente nga ndjekësit për personazhet e asaj periudhe. E ftuar në emisionin Canape në T7, ajo u shpreh se ndonëse përvoja në shtëpinë më të famshme në Shqipëri ka qenë një periudhë e bukur e jetës së saj, ende ka njerëz që i shkruajnë me mllef, kryesisht për Luiz Ejllin. "E pash si të padrejtë që dola, por kishte edhe stepje. Ka akoma komente, ka mllef, jo për Oltën, për Luizin më shumë. Ka ende njerëz që kanë ngelur para 3 vitesh. Unë nuk kam mllef për njeri. Çfarë ka kaluar ka qenë shumë e bukur. Nuk e fshim dot," u shpreh Efi me sinqeritet. E pyetur nëse ka pasur ndonjë kontakt me Luizin pas përfundimit të spektaklit, ajo u përgjigj shkurt dhe prerë: "Zero kontakte."